në pjesën e fundit, por jo më pak të rëndësishme për gatimet tona. Edhe këtë herë vim me një recet festive. Ja t'i shohim pak produktet që përmban receta jonë. Tham, frutat thata dhe frutat e njoma do t'jenë pjesë e recetave, jo vetëm të ëmbla, por edhe atyre të drekave. Mishderi në furrë me portokall, konjak dhe fruta të thata. Shpatula ose kofsha nga mishi i derit. Vaj ulliri, pak konjak, 1 filxhan lëng portokalli të freskët, 2 filxhan ujë, 200 gram kumbulla të thata pa bërtham, kajsi të thata, 2 lugë gjelle niseshte mistri, 1 apo 2 deg rozmarin të freskët, 1 lugë çaj trumz e thatë, krip, piper i zi i sapo bluar. Shohim tani radhën e punës, si e gatuajmë këtë recetë. Mishën e derit e presim në kubik. Thjesht e ka urdisim. Është pjesë me dhjam, sepse ndihmon tek yndyra. Marr një fik dhe thjesht në dyshe. Kajsit e thata, shkon shumë mirë, shkon... Janë shumë të mira, shumë të shëndetshme. Po, sidomos me mishën e derit, sikurse edhe me patën, rosën, janë kombinohen mirë. Shumë të duhura, po. Kjo recetë mund të përgatitet edhe me lloje të tjera mishi, ëh, me mirë mishën e derit e do faktikisht. Jo, do ketë yndyrë. Edhe yndyrë ka tjetë një pjesë shpatull, e lë derisa të zverdhet, paksa të marrë atë ngjyrën e duhur, ja. E tillë. E ndihmon yndyra, sikurse edhe pjesa e dhjamit që ka vetë. Edhe kumbllat pa bërtham, njësoj si kajsit. Ja. I prest në dysh, që mos jenë kaq të mëdha. Patjetër e lë dhe pak fare, sepse kuptohet nga zhurma skuqja e mishit. Kam konjakun. Pra, është ai momenti kur ne kuptojmë në çfarë fazë është skuqja nga ajo zhurma e Shtoj, sepse qetësohet zhurma. Shtoj masën e kripës. Kripën, piperin. E shuaj paksa me konjak. I vë sërisht avulloj kapakun. E lë derisa të avulloj. Sepse është me kumbulla. Marr vetëm një pjesë edhe pak gjalp, gjalpi. E zbutë Dhe fillon jep atë delikatesën. Normalisht shëfurën e kam të parangrohur. Ka 2 mënyra, o e gatuajmë në tenxhere, por me mirat mirave është që ta kalojmë, ta gatuajmë në furrë. Ja t'jap një pastrim vogël këtu. Pra, do t'i lëmë ato kubikët ajtë të zbuten, të zverdhen, të marrin ato aromën? Masën e
Më pas shtojmë frutat e thata, ja. E frutave të thata. Me sheqerin natyral do ta karamelizojmë pak, besoj, ato lëngun Po, sepse kanë, po. Sërisht, kapakun. Largoj gjalpin. Aromat tani janë të forta. Mund të shtoni një star anis. Jep shumë shija. Do të marr rozmarinën. Rozmarinën e freskët, që edhe kjo është kombinim fantastik me lloje të ndryshme të mishit. Edhe po aq që edhe me këtë lloj gatimi do të shkonte shumë. Rozmarina i dimë sy pastiçes. Ela. Është festive, si recet. Çdo ditë do kemi receta festive, që mos i lëm për ditën e fundit. Ditën e fundit s'ka... është e kotë. Unë them ditën e fundit bëjmë të antipasta. Po, tamam. Për t'jenë menduar më herët. E lëm paksa në furr, Niki, të lutem. Fut në furr. Çfarë më mirë që vjen? Pak konjaku, star anisa gjithashtu. Po. Frutat e thata. Tani. Shtoj në seshten. Ne për të pak ujë në nxehtë, lutem ja trashjen e lëngut, të lëngjeve që ka lëshuar mishi, frutat e thata. Pra nuk më duhet që të jetë, faleminderit. Shtoj lëngun e portokallit. Mbasi unë kam shtypur portokallin mirë, normalisht. Largoj nga sita pjesët mishtore që ngelin në formën e lëkurave. Pra pak nga do të sobzat, pak nga aroma e mishit, krijohet një salcë që ne do ta lëmë që të plotësohet mirë, të trashet dhe t'ja shtojmë më pas mishit. Pra shikoni, e kam lënë në gjysëm. Më duhet diku te 1 gotë e gjysëm ujë. Derisa salca të bëhet kremoze. Ndërkohë që ndoth Po mbetit ju shikoni, i kullojmë në sitë. Unë do sjell një pjatë për ato biskotat, marrim më mirë një pjatë jeshile, them, se janë më... Vrem të bardhë, dritë, energji. Mirë. Më të madhen që kishim për këtë set. E do mishin tani për t'ja shtuar këtë... Po. Ja të marrë dhe mishin. Pra, e nisëm me biskotat, i shëbetosëm, i pudrosëm me frutat të thata. Tani do të kalojmë tek receta e tretë, pra do ta vendosim edhe kremin sipër mishit. O zotajmi që është mbërcira shumë. Konjaku, aromat, star anisa, edhe nëse nuk e keni mos e shtoni, po konjaku i duhet, me thënë drejtën, se ajo vullimi dhe ajo aroma që lë më pas, e bëjnë shumë të veçantë. Krijon atë pjekjen. Ja, kjo është receta. Marrë dhe suflen, doj, dhe pak, po ja, këta të regojmë se edhe vëmë shpete, vim të fura prap neve. Po, do t'i vendosim për sëri, sigurisht recetat përfundojnë, se ato do të konsumohen dhe do të shijohen prej nesh. Kjo është të treshja e recetave për ditën e sotme, tani këto Kjo është treshja, kjo është dyshja, të tjerët janë të tjerë që në ndjenë e ka që bukur. Dyshe, treshe, si rëja, si këseva, brezi. Dyshe nga dyshe, buk 52.
ndryshe, këtë dion, kështë brezim. Dhe pastaj, kush e gjente? Dhe pastaj ja kështu të lumtura, po deshe mbyllë, po deshe, si të kesh qef ti? Po do ta mbyll se s'kam ç'a bëj, se do shkoj më presin të ftuarit andej. Atë kanë thënë që të kam xhan. Edhe unë. Fund vit, ta shprehim çik atë miliojen dhe dashurinë. Kam xhan vërtet. Të lumshin duart. Të treja recetat, mos harroni, keni YouTube-in ton, sa për 1000 e ca të tjera, s'keni nevojë as për libra kuzhine, hapeni rubrikën gatimi dhe çfarë nuk gjen aty, receta të larmishme, të shumëllojshme dhe ku ka më mirë me video, me mënyrën e përgatitur të shkruar tekstin, sepse kujdesemi që të japim aty edhe gjithçka përmbledhet këtu në gatim, të shkruar në mënyrë që ju t'i keni sa më të lehta punët. Për këtë kujdesemi ne. T'ju sillim receta të thjeshta dhe të shpejta. Dhe të lumshi duart, festa të mbara, do të takojmë sërish nesër me receta të tjera festive. Ku do të shkoj gishtin? Po jo, më jo boll hëngre biskota tani, hajta ty boll. E lash. Hajta tani, se vërtet janë të mira ato, po dhe sheqeri bën vetën. Shihni pas pak, pas fleshit informativ, ju pres me të ftuarit e mi për sot.